Në kuadër të projekteve zhvillimore, Bashkia Tepelen po vjen punën për rikonstruksionin dhe lyerjen e fasadave të pallateve me sistem kapot në këtë qytet. Pas shumë dekadash, pallatet e vjetra do të lyhen sërish, duke krijuar kushte më të mira jetese për banorët, por njëkohësisht edhe për të kthyer në një atraksion për turistët. Këtë e bën me dije kryetari i kësaj bashkie, Tërmet Peçi. Sistemimin e fasadave sistem kapot dhe jemi aktualisht në thirrjen e fundit, kemi bërë aplikimet për të kurorëzuar të gjithë dhe për ta finalizuar. Bashkia Tepelen është një bashki e vogël dhe dihet që mund të jetë dhe një ndër bashkitë që mund të merret si model tip i këtij procesi të këtij investimi në lidhje me fasadat sistem kapot. Peçi shprehet se fillimisht në projekt janë 18 pallate, ndërsa më pas pritet që kjo nismë të shtrihet edhe në lagje të tjera të qytetit të Tepelenës. Kemi aplikuar rreth 18. Ne këtë vit mund t'i bëjmë të gjitha këto punë para, të gjitha këto projekte dhe t'i bëjmë realitet për vitin që vjen. Së fundmi, Bashkia Tepelen dhe rrethinat e saj kanë parë një zhvillim të sektorit të turizmit dhe kjo po bën që ky institucion të shikojë me prioritet investimet në këtë drejtim.